mi se ne rrasi ku së ndëruar në emisionin e Konakut, pra ne me këtë valle të bukur folklorike edhe po e fillojmë këtë emision të sonshëm. Siç patë, këtu kemi një grup folklorike, por fillimisht du që të falenderoj këtë odë me plotë të bujari të Gjadir Gashit që ndihmon rreth realizimit të emisionit Konakut, kështu që edhe njëherë një falenderim kështu të përzemër nga onë dhe kuptohet nga stafi i televizionit ERA. Po e fillon këtë emision të dashur miq me një grup folklorike, me qenë se Konaku gjithherë prezenton grupe folklorike nga gjitha trevat që këndohet, konga me çifteli, këndohet konga me sharki, edhe me shumë vegla të tjera, instrumentale ose folklorike. Ne edhe po e prezentojmë tash një grup folklorik që do të kisha me thonë janë prej më shumë vendeve të Republikës Kosovës, bashkim Sylaj me Sharki ose nga Mazniku i Deçanit. Mirë se ne erdhe bashkim. Jo së gjeta. Avni Gashi me çifteli Qyshk, i vjen dikun nga rrethi i Pejës, mirë se ne erdhe Mirë së gjeta. Avni. E kemi Beqir Isufin me violin dhe Bekim Lemaj me harmonik, mirë se ne erdhe. Mirë së gjeta. Me Bekimin edhe me Beqirin jemi taku edhe në emision dhe disa emisionet kaluam, kështu që po shoqërohemi edhe në emisionet e cilët që është sonte, po sigurisht se nuk do t'jetë edhe i fundit, do shoqërohemi edhe emisionet e arshme. Mirë se na erdhët. Mirë se gjatë ndërët. Bashkim, për mena që jeni prej Deçanit, për ndoshtë të kini dëshirë këllime e disa fjallë, të unë para se të fillojmë kështu mirë bisedën. Për ndjerë të rëftjesën, unë jam një fshatit Mazlik, ku mund në Deçanit. Ovne, dhe shtë me shtu dhe qka të? Jo falem dërën për pjetë, për tesëm, kemi knasësi dhe me këllu disa kohën bashkë më bashkimi, kolegu. A e një pregatit në përsonëte, se do të gjithë pregatit jetë qoqë të kur do që të prezentohet e mos të plasim për kur paracitim e prej para medium, ju kini sigurisht përvoj edhe në përhoda, por kuptohet se do të pak ma shumë pregatit. Sa do pak jemi pregatit? A pak ka? Ja se për pak të besoj. Në regu. Atër, dhe kemë, a je mirë? Mirë, falem dhe jetë. Kejtë, rahat, shumë. Mirë, në këmë është ju sjeni. Mirë, kejtë. Falem dhe jetë që në këmë iftu sonde këto. Unë e është tjera e tretë, unë duket. Kam qenë edhe në shkup, mirë në atë emisionin e ju, atë jemë. Në në shokë, dhe edhe njerë, këtë e zatia. Në Rifat Berishën e Shqepan. Falem dhe edhe stafin e televizionit tuj. Emisioni mjaft qëllume që unë shumë i përqjeli dhe përrisi ka për shdo javë. Ju për mani zhalë fërkjojnë ma shumë si kuna në nëknej, sigurisht ma shumë. Falem dhe edhe për Gjadis, që në për mirë të në heret, ta mund si kuna në konak në dhëtë burave. Falem dhe edhe për Beqir Isufit, kolegët tonë shumë të respektuar, që është tarë më në bashkën si të grupit tonë zonte. Me gjithë që. Duke pas parasysh se ti punon me një grup tjetër, për shembull, beqe me një grup tjetër, po që Konaku po mundëson që të qoqërojmi edhe përmes emision të Konakut, në përmjet, ja, vetë ju sonë të prezentoni edhe grupin, ose vetë, që qoqërojmi me një thonë, me thonë me një fjallë. Muzika është aja që i bashkon kështu këtë gjithë. Në vërdet është punë me bashkimin edhe me avnim, ka disa vite që punojmë bashkë, edhe në muzikë folklorike, edhe në muzikë populore, kemë dashmat. Zakonisht muzikë populore me tabë e muzikë që disa vite. Po ata është folklori pak a shumë ozbe, puna folklorit. Kemë mundësi dhe na si grupe me bo muzika, me likon tjetër se qashtu. Më thonë drejtë, më shprejë së populore që me folklori ka ona, ju në ne ka punë pak më pak. Unë si harmonikist, kam mundësi për shumë me bashkimin e me avnin, edhe me ne grupë tjetër ndër kukurën të lirë këta, me morë pjesë, kështu që bashkullojme edhe me kumëtore tjerë. E qështu në bukur ka dojmë. Bje që është i në rajonit të kajtë tjetër, po muzikën e ban... Kjo sonte të regonë se ju bashkëpunoni me shumë këngëtarë, apo jo? Ska fund muzika, ska fund konga, atë që ata veqa. Përmende, folklori jonë është zbek. Në të shtë ma herët, në kohën kër ishte okupimi, kishme njëherë një aftë një glogovë që ishte në emision, e pritëshme që isha t'jen shkup, e zonëshme pak radio televizionin e Prishtinës me vija bile atje, por kishtë një 2-3 orë emision
drejt për drejt, si fmi mu më kujtohet, paka shumë, shtutruvullt, shumë grupe, nëse djatë kujtohet, ato... Kujtohet shumë prej Volgovci. Si kompotër vjetë, ato në sigurisht e kujtohet. E jo, dhe shta më ndërlidhë këtu, dhe shta më ndërlidhë këtu, se ne nuk jemi të mundu mos me zbej folklor, mos me lanë mos zbej folklori, sepse në rrasë se morim në folklori në përbota, përpushim pak të shoshitim, atëherë dhe andeja dhe nuk po përdorët asë pak, do të shumë e thonë. Do të shumë e thonë, disa shtete këtë fqinje, slave, e përdorim pak ashtë shumë me fanatizëm, por në nëra se dojnë për endime andej, nuk shof asë në përmet jume, asë në përmet internetit, nuk shof folklor të në diqka, që e... Nuk e kanë atë pasuri së për natë që e kje. Atë deshtë atë avi. Në më thonë, pasuri është, por si da pasurojme dhe matej, ta zbërthejme dhe matej atë pasuri, se pasuri dhe funi funi s'ka, s'kej. Pra mo, folklori është maj pasur se kje. Ashtë. Fadil, emisioni ju, Konopo, dhe sa emisionet tjera përbojnë që folklori mos më hupkej. Dhe për ta kine merita shumë, shumë të mëllaje jo. Të në Kosovë, fatkecështë, unë përthonë, është edhe është një realitet që shumë pak më merën medjume tona me folklori. Jem punë të një emision me profesorin Hajdar Eles Kurta, ka qenë këtu, Musafir, pa, me Rifat Berishën. U prej kjo tim pak a shumë, një televizion, ose disa televizion të tërë, përshamu, talën me folklorin tërë. Talën, veshën, përshamu, veshën, ja, me imitu një farë veshë komptare, gjysëm zveshëra, gomorit, plisin e barë kokë, talën e ta. A fatkesisht, televizionet janë ato që i shdashme me avancu pak folklorin. Po jo, unë prapi profesorit... Jo me këti prap, ose me... Ma mirë është kjesë me së qitë, si përgu të alëmë. Po, ajo është, se cili ka përgjësine e vetë fundi i fundit, në ta merë, dhe përndu këtë po kollët ëvnija, po dorën me foljën, së vitja po dorën me folja, po dorën me kënu, po... Më shumë e kënu. Po, ma, kënokër e kollë dhe me mua betë. Da është ta vishë edhe pak, fatin e se më lejën, bashkim syllë është i fatit mazlik, të vetë regoj të komunë dëshonit, se nga e shartë ka dalë në rapsodi i malë, Bajrush Dota, është i fshatit bashkimit. Bajrushi ka ditë edhe me folë, edhe me këndu, edhe bashkimit dhe në duke, se dhe pak sa të hinstasë se të në folë dhe kështë sigurisht. E për me kënu, tine mu bimë që është një këndotarë shumë i mirë. Të rritë në rrëtë kemë. Bashkim në trego pak për Deçane. Cilin vend gjindët, me cila qytetje paka shumë, ndoshta Deçan njerëzit e kanë nia, kush nuk e din, kush nuk o kanë, kanë dëshirë me ditë se me cila qytetje më shumë kufizohet të Kosovës. Deçani është mes Gjakovës edhe Pejës, një vend shumë i mirë, aty gjindet. Sa aty në Deçan kultivohet folklori në përgjithësim? Deçan folklori shumë kultivohet, ka shumë rapsodi tjetër si së mund asë me i përmend në shta. Do t'i shidalu disa e në? Oshë Dërvish Shaqa, oshë t'i Lukë, Safër Deçanit, si oshë Bërësh Doda, oshë t'i fshatit tim. Ka shumë rapsodi, shumë si tash. Munda me i përmend, po munda dhe mi harru. Oshë Katrimoni, Hajdar Doda, Lan Dobra, Shashavdia, Sadik Meta, Bilal Arifi. Të janë gjithë, do më thonë, kategorisë matë vjetër, moshës matë vjetër, rapsot. Këta është sënë këtë jetë më kanë vjetër. Disa i njofta ka i përmendit, po disa ma jo për qatë ratë punë dhe pyta, për do më thonë, do më thonë matë vjetër, rapsot matë vjetër. Edhe ju i kini ndëgjua ta, edhe i kini vazhdua të rruga, po? Po, po. Do më thonë, kanë të Dërvish Shaqës, Bërësh Dodës, këtë në kongë si zdesim kërë me honë, a veti kultivojmë të kongë, i këndojmë hala. Regull, ne do të vazhdojmë bisedën, pasi që përmende Dërvish Shaqën, Bërësh Dodën, figura historike në folklorë shqipta, edhe atëherë po vazhdojmë një njërë me të kongë, këtë në të vazhdojmë bisedën. Yes.
Veç Kosova te yeterir, canın rap o heroi değil. Zilettan o zemre necelir, o kreşar giya o yemeşika. Edeceğim imbuşen şeşen, kumre kumar, oy kozak. Batur gider, bana vede, mahudi may kozoldar gane. Kuşin yepar, eva zeba, sahen cade nutray nevice. Şimyadin, eskenderar, yumay nanar, ozavare, yakmaşani otter. Të me nga tregu pak neve për nga PEA, qysh ki kuj vjen në dukon periferi, atër PESA, fshatësh, dhe nga tregu pak për PEA-n, për qysh kin pak e atë qka e pyta dhe... Qysh ki është afer PEA-n, mi ka të ndihungër, është ka të unë i parë, magistralja PEA Prishtinë, që është ka të unë i parë. Edhe atë qka e pyta dhe më thonë bashkimin, sa po kultivohet anë i ka peja, sa këndohet konga folklorike? Konga folklorike shumë pak. Më pej ma parë dhe më thonë? Ma pak e dojë. Se është onë? A dhe më thonë se peja ka posë ma pak rap sot se dhe qone? Ma pak e posë. Edhe për atë ma pak nohet, e? Ma pak e nohet. Ma shumë kënohet popullore qështu. Po, peja është e njohër me konga në vjetër. Qytetare. Vetë qysh ke njës me kënu, pra, nga trego, pse ki vëllu. Bekimi tregoj pak si ju këndoni dhe me konë popullore, po, si kush këni fillu me konë folklorike një herë, dhe na? Ne jemi të ardhën prej Deçanit dhe pra ta e këm njës folklor një, atër se këne me popullore. Jemi të ardhën prej Deçanit. Edhe? Ja kemi njës folklor, kënoj me popullore me bashkimin, ma shumë popullore se përshak, po folklorin se arroj. Bashkim, qenë se kënoni edhe popullore, edhe folklorik, cënë e ki ma shumë zemër, cënë e do ma shumë? Fadil, drejt me të thonë folklorin. Ashtu. Edhe me pra të arsujë, kretë dasme t'i kemë popullore të dherës, po folklorin nuk e lojnë, dhe me thonë, nuk jemë shumë aktiv, po nuk e lojnë, dhe me thonë, mas dora kretë. Ku jeni aktiv të nga tregu me folklorës pjesë? Qështë për me? Aktiv, ku jeni? Na për oda, ju thrasin? Po, na thrasin, na thrasin. Po, na i thej Jesus, se dasma ka shumë pak, ndu ka qenë folklorë, s'po thamë, hiq, po shumë pak. Ma shumë... Popullore. Më thonë, s'praktikohet njëherë... Njëherë për me qef një natë mu kënu me folklorike... Na i thej Jesus, na i darë për qef, na thrasin njërës. Pak marala jo, ha? Shumë marala. Ima dhe kongë kështu. Ima dhe mi kem një repertoarë si është rëmë sofrën edhe i thirin burrat aty dhe jo këmëm dhe kongë, dhe me thonë faktirë. Me qëtëllishë aki. Dhe shumë kanë qefë aty kërë e bëmë ato se popullore dhe po t'inglën 3-4 orë shemën kërë për është rëmë sofrën bëbët një parë atmosferën. E thyrje e mirë. E dojnë njës, e dojnë. A mod të asë më ka shumë pak. Faktirë ka shumë pak. Bekim, tu apim të gjom të shokt, nga përdas ma shkonin me popullore, apo? Unë e pëndecën e këta edhe qështë qështë po thunasht, po unë do është avishtë edhe parë, disë jam është tu këtu, se nuk ka emisione dhe vendet që rrim e njerë që nuk i përshëndirit diasporën në krej. Nuk i këmë të arton që në bërë në jashtme, e do është ma bonë kur vinë ata verës, kore kusht, edhe vinë me pare përsa këtu, i kërin do është ata krejt, se i kanë punë më mirë se na, edhe muzika popullore, dhe onë qatë mujë e gjysë, mas të e përme edhe përfundan. E tani, kur shkojnë ata, jesim nga pak ma leks për gjepë financave, e bojmë dhe në muzikë folklorike, shtu në përnë. Në jodë, në fjallë nusje,
Në zjafet për shqef, në nëja, zakonisht dimrit më tepër në Hofëllër. Edhe mund të ngas prak rajonin tona nej, zakonisht ka deqoni... Zjarëmi ma shumë e mrez dimrit. Ka deqoni më tepër edhe ka fshatat e pej. Se vetën peja, aty është kultivu muzika qytetare, gjithse muzika qytetare, muzikë pejone, sofra pejone, ato janë tashartuale. Mirë po, rezi fshatat e pej, në të gjitha fshatat e konë folklorin aktuale, o konë folklorin formë, gjithse. Edhe sot, nuk është që është hupë krejtë, bashkimi e përmenin sofrën, është e vërtet që në për gjitha dashmat që shkojmë në antikësume muzikë popullore, e praktikojmë sofrën, edhe më mërmenin mu që është edhe detyrë e komptarëve që me aktualizu pak folklorin. Sofrën në drejkom? Sofrën me qitë, aty bile ka muzikë shqipë të mëtë me fëtë. Edhe, në pesoj që dita disë folklori është prap të arë të ubom, ma aktual, të hinë formë, që shme thonë, më shprej katonarëshe, popullorëshe. Mirë po, muzika popullore, edhe ajo është e jona, të në thëmë kultivu. Po një muzikë tjetër që pa të fillu, do vite mas lufte, ajo përmdo këtë është ka pak të ikë, të zbe. Po këmëtar që janë ata që ka të jofonë publikët, publikët të në ndëgjë. Unë po ndërlidhë në këtu, mos po përmën që përmën. Jo, emisionet e mija shkojnë dy emisione që projektuam në Prizren të Gjati, dy emisione në shkup të Konaku jonë të televizionet të tjera me Konga Popullore atje. Edhe atë qka e tha e pak ma herë se Konga Popullore është e jonë. Pa dyshim, bile nga njëherë njerëzit kërën të akullin, fatin, vazhdove me folklorë se shumë mire, edhe shumë puna kënosë, por ka njerëzit që dojnë edhe popullore të ndëgjojnë. Por atyr, ata që kam thujnë, vazhdove me folklorë se ma mira, ide, po kemi dëshirë ma shumë me ndëgju, si më nishtë ma të etë shumë janë, se ma pak në ndëgjuin kanë mundësi me ndëgju kongën folklorike. Unë ju përgjigjëm se nuk e baja ato për hirtë të asaj se bësh tash është nevoja të këndohet edhe konga popullore. Të luftohet kiqin. Të prezentojmë kongën popullore për mes emisionit edhe të luftojmë kiqin kanë të tramë. Për atë edhe nuk e ndërpres kongën popullore, që sa do këdo të mbajmë mirë, të imnojmë kontë, të shtërëngojmë kontë, se këto është edhe folklore jonë, se edhe jonë është folklore. Nëra se e marrë në përktimin adekvat, po imtari popullore, është popullore, edhe kjo. Si u bo që ju të prej kongës folklorike, të këndoni popullore, qëka ju tërhet që ma shumë që të vazhdojnë me kongën popullore prej në folklore? Po ne dojmë edhe kongën popullore, në më tonë. E dojmë edhe kongën popullore. Mos po tonë që se doni, po qka u bojë që këndoni? Së me qenë se këndoni, sigurisht e doni. Po, sigurisht. Na kemë fillu me avni popullore për arsye, s'ka pas aty në dukazin të njerë, në me kalu popullore. Në me lonë grejtë. Në me lonë muzikër grejtë. Dhe në asje të ri, kësot dhe pak e kemë rritë, dhe më tonë, atë muzikër popullore e këndojmë. A këndoni, do të tona, e përndoni kongë rapsodiki, kështu kongë të vjetra, kongë shemblë legendare, që për qikë me rapsod... Jo ndasma, në për oda, po thamë, së ndasma e kongë është e gjata, po këtan. E tash, në këndoni në dy kongë, do të kisha preferu pak ma thramonë, pak në... Pa tjetë. A bërë nështë? Qyshja. Shkojë. Yeah.
Bashkim, Deçani është i njohur me shumë disa kulla. Edhe koqja do patriot, do të shumë të thonë luftar, komandant, luftës fundit, është i njohur. Edhe nga tregosh pak për ato figura dhe sa ata njerëz e njohim. Një ka rarë asti takoni me ta nërështë të nga përrode. Edhe sa e njohin folklorin, sa e dojnë folklorin. A da njerët dhe më thonë të luftës? Edhe të luftës, por edhe që kanë vazhdu sot me politikë të udheqin shtetin, të udheqin këtë popull të që janë në Kosovë. Shumë e dojnë, si do pas Ramon Sharadina e dojnë shumë folklorin, edhe këndan, edhe sot ka qefë dhe më thonë me këmë. Këra rasti me... Në përrodo me to... Po, disa herë, po. Edhe, a këndon, a dinë... Këndon, dhe me thonë edhe... Ma i Kosovë, ma i Bukaroshe, a ka që të kongë qëtirë, dhe me thonë... Dhe kimi po keshë. Pse po keshë në kemi, jo? Se, dhe na... O, së të vërtet, se në ka ratë, jemi taku disa herë, kemi qenë prezent aty në na, kemi mu muziku ka në herë. Mun ka ratë... Edhe për që atë kërë, e koma për zemër, vjen aty me neve dhe bashkë. Edhe me herojnë dëshmorin e kombit, vlavni Ramushi, të shkëtë zënë Ardine, dhe me thonë ka ratë edhe në luft, ka më me do. Jekon luft? Po. Bashkimi ku po. Më ka ratë me thonë nuk mua, dhe ka pas shumë qef në muzikë klerike. Më thonë familjarisht. Familjarisht e dojnë, me dojnë folklorin dhe... Që nuk më tregove ma herë që ke qenë edhe në luft, pra në tregove pak për luftën, lufta edhe sharkia. Sharkia në luft. O është përdor? Po, unë e kom pas... Në trego pak. E kom pas sharkin në luft, dhe një kom kënu ushtarve, një kom thonë të me thonë atë... Moralin
me kongi unë, do me thonë, edhe në front ka bova ki kemi këmu edhe pa vek lejqë. Si do mos kongën e sërmë ka dhejtë se kemi këmu që dhe ditë do me thonë në vijat frontit. Por dhe sa kemi pritë në armi ku dikon paracitët, apo është paracitët? Gjatë luftës, gjatë luftime, ato kongi kemi këmu. Po, sa e ndjenë e fort, e mirë edhe, shumë interesante edhe, gjithë bashku, aty që kini qenë në shokë, luftarët, kini kënuat? E kun pas një shokë, dhe më thonë, tash ashtë në Gjermani, mas parë të kun fillu me ato me kënuat, tash në Gjermani, jo kun lushtarë dhe e më neve, dhe me ato e kënuashin bashkë, të një kretë lushtarët, në një moshë që aty, qësh moshë, qësh dishtë? Gjatë frontit, por e kam gjatë luftës, dhe më thonë, në frontë që kini qenë, por edhe nejat, kur kini pas në do një pushim, sigurisht, ka pas edhe tjerë që kanë këndu, apo ty, kanë natë. Po ka pas edhe tjerë, ka pas edhe tjerë, në me thoni mi dalë, se ne mi konë me pika të dalë. Ka pas në pika tjera, ka këmë edhe Fatmir Limoni, në me thoni se jo dëshpor tash. Bekim Visha i është, tash është drejtori i arsimin dhe qenë. Ka pas kumëtare edhe tjerë, në me thoni si kanë gjenë luft në duha gjenët. Kini dhonë... Unë me harrodhe në ja, në me thoni, po këta dhji si me Fatmir më kara me këmë, edhe gjatë luftës, me Fatmir Limoni. Edhe një indikacion, sharkia, konga, shumë të nga, shumë, ushtarëve, apo luftarëve. Dhe me thonë, edhe si në kanë vra shokë, dhe me thonë, si kemë pas dhimë, shumë për ta, kongën se kemi nëllë, asë njerë. Me kemë e shëfë, veç, popoj të tjerë, kongën të tjerë, nuk e kanë sharkinë që të tjerë. Edhe një shkatu me të cekë, Matil, ishë më përvetorët të luan haredime, dhe me thonë, ishë me 6 maj, matën onën. Ishë më kërë i lufta dhe një muje gjysë të kishë aty. Ishim krejt në vreshtë, nga kishë tira në mushë, i krejt në vreshtë ishim. Edhe në 16 prill ishë vërra shkëtëzeni, të më nga kishë në dhejnë shumë për shkëtëzenin. Kër vërra shkëtëzeni, nga krejt ushtarët imi zbe pak, a shumë se kemë pos. Një demoralizim... Kër në konë shkëtëzeni, aty kemë ditë që është që shme të thonë se kemi pos kësa vjet ishë për se. E pa kishë një zbe... Vlavi rëtë më gjë jo, e kam fjallën, vetëm një luftarë, po ka që ndo një... Ja, u kone prorë, një njësije, dhe thonë, njësija ti janë të vjerë zhejnët, në atë ku, shumitja janë të bramë, për dhjenë me tina, edhe e dhja të në reshtë, po thotë Ramushi, a ka kusht i këmënd, është me në këmënd një kongë, se në matë një fjallim, edhe në dha një që... përkrajet ma, dhe lufta ka me përfëndu, dhe me thonë, kem fitu luftën, gati, edhe qashtu në dul. Unë e zësha me dal, një farë Brahim Selmone, e të shukone dhe minister, Brahimin, vërshëndes. A im ka thonë, delë bashkim, të shë jo mërës, që shme dalë, të shë rrasha të zeni për 6 majtë në dhejnë, si kisht asë dy javë, qaq e kisht atë dhejnë, më ka bërë mushi dhe delë, i kumë dalë, kumë nua, ti përvashtarëve, u ka qenë një, du më thonë një... Cilën kongë e kënove? E kongë nua, sot kësua ka një hëllë. Apo kënon qëto? Pa tjetë. Oh,
Beso, bekim, në fillim të emisionit i pyta një pregatit dhe që ta në pak. Me u pas pregatit ma shumë shka i shbo këto. A dhe qës, na, na tre, jemi aktiv të uja dhe atje, nuk jemi fërë shpesh, po ja dhime reportohen njërën tjetërit e Beqa, edhe kjo e dhime reportohen të unë sigurisht se e përqen muzikën folklorike, edhe është një, ujo është, ja thomë kështu me plët guaj njëndër muzikantat më të mirë që i një unë Kosovë, njëndër violinistat më të mirë, me thomë, e sigurisht tani është të muzikant i mirë, se përka njëfë muzikën, së përshë më kohë një mirë një instrument, po, për këtë emision nuk im pregarit absolut. Jo pak po hishë, për më mujë më thomë. Së këndosë? Jemi orë, për e gjithë ditë një më kundika tjetër, në bromi jemi po bashkë, jemi orë këtu, me gjithë atë, Konaku edhe e ka atë shetë, fjetë spontan, atë të tëmë. Edhe... Edhe sigurisht që para kamerave televizive është pak... është një farë që është më thonë, edhe që ka të ndeshka pak të hupe, pak nuk jetë... Pas stresi është do. Është një farë stresi. Vogë e me gjithë atë, po më dobe që mirë, mirë, vazhdoj mirë në misioni, ti e aj motori, lokomotiva i të misionit. Profesor për këta, këmë. Kërë për mene stresin, emisioni parë i jemë kërë ka qenë dukë, kërë fillu në emisioni Konakut, edhe u vesha me veshje kontare, edhe i lash plisin sofer. Por, unë nuk e qësha menën që do të mujë mu këthy edhe një herë, dy herë kërë të gaboj, e kuta. Unë e kujtë në atë emision parë, me doha se qysh fillon, do të me mbaru emisioni, edhe s'do të me gabu se që ajo është. Po, edhe pa të alon plisin në sofer, dheri sa të veshë, në atë është në atë, pra se t'janisi me folë, ta qesë plisin në kokë edhe ta në tjanisi emisionit. Edhe i thash, tu veshën, tu bo mua betë ma ta shokë, tu bisedu. Edhe thash, ajde shkojmë, ja, Erxhani është prej sot dhe prej asaj ditë dhe në më tonë edhe ma herët, por ja kemi vazhdu diri sot. Edhe thash, ajde po fillojmë emisionin, edhe on fillojmë, ama plisin ku marru me qitë në kokë. Se kisha tu hesni, he, tu tregu e Konakut, pak, me tregu pak disa elementet folklorit dhe sen që ishin tregullume në aty në murë, edhe unë e filloha për edhe Erxhani nuk e dike që unë e pa plise këm fillu se a e kam mendu se qashtu po, unë e kam mendimin. Edhe unë e heca, heca folja edhe ju ngullë sofrë, rap, kur e sho plisin në sofrë, edhe nuk e disha që do të mujë me tonë, shkojmë edhe një herë, edhe, por u gjeta, edhe të është prej sot që i kusë të ndëruar, do të flasim e do të këndojmë shqip. A dhe më plisin kokë. Ajo është më dhonë stresi që e përmendë pak ma herët, kisha stres madhë. Deçoni ka festival në sa e di, e jam ka bëjmë ajo, një festival kërë që i madhë. Në 4 maj është festivalit për Dervishaqen. Për Dervishaqen. A ke marrë pjesë në atë festival, mos me në tregu pa për atë festival? Po, ku marrë pjesë. Ashtë me shoshni kultur artistika, po me rapsot? Me rapsot. Vetëm me rapsot, nuk është me... Po, me baltar. Edhe me, do më tonë është me gjitha shoshit kultur artistike, ha? Troja shqiptare, kush kërë. Në Garus, apo Rene Jarë? Në si Deçan nuk kem drejtë këngërimi. Në si Deçan, do më tonë si vendas, nuk kem drejtë këngërimi aty. Po, ju... Si Mufleca, po, to... Si Mufleca, po, dhe tjerë... Jashtë konkurenci. Jashtë konkurenci. Po, se... Nuk e di më ndokët se për festivalin Deçanit, më kanë tonë se kur kisha një ftes nuk mujta me shku në një festival, do të me pregatit e nkas program patriotik. Po, edhe valet tjenë në atë festivalin. Festivalin Deçan është me, satë karakter patriotik, sigurisht, po unë e di që aj ansambli ju e atë në shku është i pregatitën me shku bashkë qena që jemi orë sa të pa pregatit, ju i një qëfër pregatitën. Unë atë gjithë tjerë, me edhe, edhe që për thamë tash, në rëmë gjithë kallës me në atë tjerë. E di, e për tjerë është koreograf në atë, nëse nuk di bashkime avnija e di, në ansamblin e Mindroka, po, Shkupit. Ska po, e që. Ka dikon, po e di se e këmë për tjerë në përmes internetit, dikon nështë në bini që në valtare, po. Orkestrë profesional edhe... A jo është ma shë, nuk është të shoshli kërë artistike, mujnë me tonë shkollë e valzimit. Shkollë e valzimit, edhe është. Me qenë se ka aty edhe këngëtar edhe shumë. Edhe po thonë që nëse më rëftes për edicionit, ja vlerë me shku dhe qenë se është. Me të vërtit. Në 4 maj? Në 4 maj pjela. Shno është më të shohë. Shdo 4 vitë është. Po, anë shdo 4 vitë, si vetë a ka festival? Do me thonë, këtë mujtë është, me 4 maj.
po pësë mëndë, shka me pritë mas në motë. E, o, përse se 4 vite. Shka me thonë mas 4 vite. E, shka 4 vite. E, motë. Ajë do të bëjmë përpjekti të kontaktojnë me Deçanin. Dhe se se. Në tregot tash bashkim, ju bashkë këndoni në përdasma, apo? Po, bashkë në amni. Nosë në grupë, në amni. Në në stafë me imë, që dosë. Sa, a këni përnu të shkare dhe të ndoni albumin? Folklore ose popullore? Album? Në, gjdo vitë, do me thonë, i bëjmë ka 2-3 konë më rapsët. I bëjmë në përbitëri. Morim pjesë, do me thonë, Në për, po, në përgjëzime, edhe në për televizionin, të vesujë në nga shumë, se të televizionet tira edhe s'ku bojnë në faktur shumë, po i bojnë ka 2-3 kongë, qdo vetë, treja. Atë edhe të vazhdojmë, këndojmë me qësë semi ka fundi emisioni, po të këndojmë edhe në i kongë, ta në ta përmbjullim ka dalë emisionin, por besoj se që ku se tonë, kur kemi konakun, qajnë e kam gati, edhe që se dikush ka haru, besoj se i kini gjygimat edhe në prosit e juve, vazhdo një, vnoni gjygimat e pinë qajnë bashk, se jo, edhe të këndojmë bashk, urnani. Shqo e mbi ty në qartë janë qartë
Se jemi tashmo në fund të emisionit, me në tregu pak planifikoni diçka ma të madhe, ma interesante rrëth folklorit, përgjësi edhe kongë popullore, pse ja. Po, dhe me thonë, me folklor, na do të këndojmë folklorape, zdo të njallëmi. Edhe popullore, po. Gjësësi. Dhe qëpak, dhe shta me shpizu violinën edhe harmonikën, një strofë dhe kongë popullore dhe kënonishtë. Që kënonja për dasma, ma popullore, po thëmë, jo nëjë dasmore, një strofës, dhe kemi. Por e adhorus të kongës popullore të ashtë në dy strofa. Pasha, ki pasi të rive që me harmonikë dhe violinë. Kanë një të disipatë? Në. Kanë dhe vi. Oh, shumë se pa
falënderit. Vekë dhe veqë për ju falënderit. Bom një orkestër me dy veta. A mos... Gjishka? Si me 5 veta, u të tingon. Dhe uftu më shako që i kohë. Mirë. Ta shqemi ka fund i emisionit, tjeshtë do të këndojmë i kongë për fund. Disa fjallë. Pa tjetër. Unë s'pare të falëndroj shumë që në kiftu në misionin e ju. Turit në era shumë falëndirit. Isha Allah nuk njëllesh në këti mision të thirë atet. Me knasi vjen. Përndirit, tani, gjithashtu. Me knasi vjen. Me knasi. Përndirit. Bek. Unë do ashtë me falëndiru juve, stafin tuj. Njështë me falëndiru gjithë ata që përna shqishojnë tashme në vallë televizionet juj. Pa tjetër që do t'i përshëndes gjithë kolegët tonë, këngëtarët, instrumentalistët, një përshëndetjen të veçantë atyne që janë diasporë që përshirojnë se emisioni o shqishojnë që randene për botë, tukët. E diasporën e përshëndes posa sërishë sepse e kompërmenë edhe njëhen emisionin të uja, ata janë oksigeni juën i Kosovës, ata në mojnë gjallë, mës me konë apta me finansu dhe edhe me në mojnë gjallë neve, i kishim la parët të në mojnë e juën. Një përshëndetje për oksigenin e Kosovës, pra, për diasporën. Unë që është të iqëvi. Për diasporën kështë mi fërën, jo për tjetë rrugë. Atëherë, shikus të ndëruar, këtu ishte fundi emisionit tonë. Me kongën që do të këndojmë bashkimi Avnia, kuptohet me përcjellet dhe Beqirit dhe Bekimit, unë e dëshiroj një mbramje dhe javë të shëndeshme pikspari, me shëndet mirë, edhe me shumë punë, dhe gatshme. Miru pashtin dhe rjavën e ashtme dhe mirë mbeqin.